pjesë e këtij ekipi është edhe Tangaporia, e cila sjell motin çdo mëngjes, shumë e rëndësishme. Më thoshin në një ditë burresha me Tajense. Ka njerëz që kishin ca aktivitete jashtë edhe e presin informacionin e Tajens për të organizuar edhe ditën edhe për të parë se si do të shkojë. Kështu që sot mëngjes me lapsë me letër po mbani shënim. E kam patur. Po patjetër, nuk është se ka ndonjë ndryshim sot. Fillon me diell, ka rrebeshe pas dite dhe sërish kthillohet në mbrëmje. Pak a shumë si dje, ai rrebeshi dieshën. Pak a shumë si dje, në fakt jo vetëm për nga pikpamja e situatës sinoptike, por edhe nga fusha termike, sepse nuk është se kemi ndryshime të ndjeshme të vlerave termike në territor. Dhe konkretisht dita e sotme do të ketë kthjellimin paradite dhe në mbrëmje, ndërsa pasdita fuqizon vranësira, sjell rrebeshe afat shkurtra në një pjesë mirë të territorit shqiptar, përjashtohet vetëm bregdeti i Adriatikut, i cili do të mbetet pareshje. Nërsa temperaturat luate nga 7 në 26 gradë Celsius, era do tjetë e letë në teritor, her pas ere pra pas zidhe kur presit e fuqizimin e vërëndësireve forcojt dhe era bëtë deri mesatare, drejtimi saj do tjetë veri përëndim gjë gjithë ditës së sotme. Konkretisht për pjesën partë të ditës së sotme, si kundër e thamë, do të ketë kryesisht kthjellime në një pjesë mirë të territorit shqiptar, vranësirat janë të lehta dhe kalimtare në pjesën e dytë të ditës, duke u afruar mesditës kemi fuqizim të vranësirave dhe kryesisht në zonat lindore. Megjithatë, pjesa e parë e ditës nuk sjell rreshje. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit, nuk ka ndryshime shumë të ndjeshme të vlerave termike, ka një rritje të lehtë të vlerave termike gjatë mëngjesit të sotëm, ku vlera minimale në zonat e thella malore është ngjitur në 8 gradë, përgjithsisht jemi rreth 10 gradëve në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri luhatet nga 11-12 më në brendësi të territorit, deri në 14 gradë Celsius në vijën bregdetare. Pjesa e dytë e ditës, pra nga mesdita dhe në vijim, kemi fuqizim gradual të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, rrjedhimisht presim prezencë të rreshjeve të shiut, kryesisht në gjysmë lindore, ndërsa rizikojnë nga rreshjet e pakta të shiut edhe bregdeti ju përndimori i territorit shqiptar. Ndërsa temperaturat e mesditës nuk shënojnë ndryshime, me gjithë prezencën e vranësirave, nuk kemi rritje apo ullje të vlerave termike në mesditë, ruhet maksimumi prej 20-21 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri do të shënojë vlera 25 apo mbi 25 gradë Celsius në brendësi të territorit, kryesisht Tirana, Elbasani, Fieri, Berati dhe Gjirokastra, ndërsa në vijën bregdetare jemi diçka më freskët, rreth 24 gradë Celsius. Cila do të jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim. Mbetemi në fakt në kushtet e motit paqëndrueshëm. Ditët që nga e hëna dhe deri në mbarim të kësaj jave janë pak a shumë njësoj, ku ditët fillojnë me kthjellime dhe mbarojnë me kthjellime, por gjatë pasdites, mesdita dhe pasditja janë me instabilitet atmosferik të dukshëm, ku presim dhe prezencë rreshjeve të shiut. Megjithatë, të mërkurën dhe të enjtën janë më të pakta rreshjet dhe në një zonë më të ngushtë, pra kryesisht të fokusuar në shtrirën lindore të vendit, e premtja fuqizon vranësirat. Ritmusin për reshin në një pjesë mirë të territorit shqiptar, ashtu si kundër do të ndodhë gjatë ditës sotme. Termometri në orët e mëngjesit, por edhe në orët e mesditës, ka rritje të lehta dhe graduale dhe për 3 ditët në vijim nga e mërkura në të premte, presim që vlera minimale dhe maksimale në rang territorit do të luhatet nga 6 vlera më ullët në zonat malore, kryesisht veriu, ska e veriori vendit, deri në 27 apo 28 gradë Celsius, vlera të cilat priten në zonat jugore dhe më të mundshme janë në Berat dhe Gjirokastër. Kjo është informacioni i motit për ditën e sotme, tendencat për 3 ditët në vijim për territorin shqiptar. Do jemi sërish së bashku Blendi dhe Ulona me informacionin e rajonit të Ballkanit. Pasi Malizi, pashtu si Shqipëria, të gjithë ato që mund të kenë plane për para ditën, do duhet të mbyllin rreth orës 1:30-2, të kenë një shkëputje, një pauzë në shtëpi gjatë pas ditës dhe të rikthehen aktivitetit në mbrëmje sërish. Dakor. Luj Venit, shumë falem dhejt, është Tajan Poria, zënë zotrim me...